Miqtë të Publialb, përshëndetje. A jeni dhe ju në mesin e tyre? Këto 6 shenja horoskopi kanë gjasat më të mëdha të bëhen të famshëm. Për t'i zbuluar, qëndroni me ne në këtë video. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin ton të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. DASHI. DASHI është një shenjë zjarri luftëtare me cilësi udhëheqëse. Nuk i pëlqen populariteti i Instagramit, por do t'i gjeni gjithmonë një dash në një vend me pozitë tepër të fuqishme. Binjakët me gjas kanë shkruar librin se si të jesh i famshëm dhe të bëni miq. Mund të bëhen shumë të famshëm, por kur gjërat shkojnë keq, gjasat janë të mos të dinj që të bëjnë me gjithë vëmendjen prej famës. LUANI. Për ju të dashur Luan, thuhet se keni lindur për të qenë të famshëm dhe për këtë gjë nuk ka asnjë dyshim. Ata gjithmonë dëshirojnë vëmendjen dhe janë të aftë të mbajnë atë. Në fakt, duhet thënë se e meritojnë popularitetin që dëshirojnë. Virgjëreshat e lidhin famën me parat, u pëlqen vëmendja dhe populariteti, vetëm nëse këto vijnë të shoqëruara me disa para. AKREPI. Këta njerëz mund të çojnë famën e tyre në maj dhe ta mbajnë atë sa të duan. Bëjnë shumë gjëra në të njëjtën kohë dhe kërkojnë të kenë të gjithë vëmendjen. Ambicia e një akrepi ndonjëherë është tepër e frikshme. SHIGJETARI. Njerëzit e shenjës së shigjetarit arrin të marrin gjithmonë vëmendjen dhe si tremben as pak kësaj. Kjo shenjë zjarri është gjithmonë me vetbesim të lartë dhe nuk heziton të rrezikojë për të marrë atë që dëshiron.